I xheshim edhe mshtjellshim gur aty mrend me u duk sikur janë karamele origjinale. Edhe bashim një zinxhir në mur, në dy anë të murit, nga një cep në cep tjetër, zinxhir me karamele varën, edhe futshim ato karamelet falso që ishin me gur, edhe karamele që ishin të vërteta. E kaloshim tanë natën e Krishtlindjes, thote, të bë humor, të marrë me rrallë, kujt i bjen gur e kujt i bjen karamel origjinal. E kriste gazi e humori, thoshte, shikoni çfarë knaqësie të vllazën e motra. Atëherë sonte me e kalu shumë shumë bukur. Edhe nëse nuk ka dhurata, edhe nëse nuk ka ushqime të mira, edhe nëse mungon diçka s'bahet nami, po mungoj vena, rakia, çka do që të mungojnë, vetëm t'jeni mirë e ta kaloni mirë. E kërkoni princit të paqes që të vinë zemrat tuja e të vinë familjet tuja. Kjo është kryesorja. Ai ka me bë festën e madhe sonte, se aty ku është i lumi Jezu Krisht, festa është e mrekullueshme. Aty ku është prania të lumit Jezu Krisht, ka festë të vërtet. Atëherë unë uroj që.